Të dashur shikuesur, i kthyem në studio, edhe është koha për bisedën. Kësaj radhe vetëzonin janë dëgjut, po besoj, janë Eli edhe Shëndriti, janë bashku në mëngjes mas një kohë. Mirë mëngjesi, mirë se ardhët. Mirë mëngjesi, Dilara, si gjithmonë... Me ndohë prapë studion bashkë. Po, mirë mëngjesi. Unë edhe Shëndriti gjithmonë të zhërëm shumë kështo. Edhe do me thonë, hala, po këtë ti mirë, ne veç fillonëm me folë edhe mësë mu duru heqë. Po shpesoj që shikues dhe ju kemi mungu paka shumë. Po që s'keni mi mungu ma. Jo, nuk do të munguaj ma. Jo, nga sonte me dëvërtet nesër pianisa. Po sonte do të filloj Vera, Vera dhe do të filloj bashkë me Mushën Dritën. Do t'i njëzë banor. Argnesën, Argnesa Abdigjiku, Bluna Dalla Vera, do t'jen gazetare tona. Do t'cilëm gjdo natë, shumë qka do t'jemi live për gjatë një ore gjysëm. Tirat paka shumë pjallohë Shëndritit me i shpallos. Mësë shpallos shumë, sepse pëjlojmë pak surprizë. Pavarësisht janë të shpalluar në ditën e sot, sepse akoma kemi punë për me dalë sot live në orën 9:30, 21:30. Pra ju për qëtaj keni lonë më njësë nësë, me në isha mos në ajsen... Jo, që kjo është arsye, vetë për Dilara. Ekipë... Na pëtë që shpinë në imotë. Po, ta është që se në ke gjami të avolin, për qëta është arsye, Dilara? Por edicionit veror, sigurisht, si gjitha edicion tjetër në Kanal 10 gjatë verës, ju siguran musafirë të ndryshmë të pyra publike të cilë do të marim pjesë në Vera 10, të cilët do t'i shojmë në një dimension krejtësisht tjetër, nuk do t'i shojmë me intervista të zakonshme që shemi mësu me i pa, mund edhe Eli jemi përgatit shumë mirë me i në po disa lojra me ta, do t'ket lojra, kryesisht do t'jetë shumë entertainment edhe do t'jetë shumë arktuse edhe për publikun që kanë mundësin me e pa prej sonte. Definitivisht është më ndryshe, këtë gazetarët zakonisht këtë verë, televizionëve tjera edhe ne, po ashtu, gjithmonë thejmë është më ndryshe, po është më ndryshe, sepse Vera 10 në Kanal 10 do t'jetë me shumë lojra që shëpërmendat paka shumë Shëndriti, që zakonisht, po mendoj që dhe shikuzve kam i kujtu edhe familin e tyre. Ne jemi rritë me to, po lojrat vjetër do t'ket, do t'ket i lojra që zakonisht verës në gjithë i kemi praktiku, po nuk po t'regojmë shumë, edhe pse paka shumë edhe në promo duket që i kemi paka shumë lojat, apo? Nëse shumë në promo, ku më duke të keni ona kafe shëqer që është. Kafe shëqer, po kjo... Se që ajena bjën si me njerë. To unë e rejnim fillim e lusha. To unë e Shëndriti, do me thonë kush më shumë. Jena mundu për me tregu për mes promo, se që ka kam e pas në përmbajtje të Vera 10, por jo gjdo herë në ishpallosim surprizat edhe për mes promove, sepse gjithë që ka duhet me lanë për surpriz gjatë natës parë edhe netëve në vazhdim. Vera 10... Qysh edhe nga emri të regon që në televizionin 10 ka ardhë Vera, edhe përpresim që edhe publiku me u knaqë, do t'jetë live gjdo natë, nuk është gjerim, do t'jemi unë edhe Eli përgjatë gjithë kësaj sezone, deri me datën e fundit të gushti, deri me 30 gusht. Pra këni me mbyllë krejt Verën kështu në Kanal 10 edhe me Vera 10. Pa tjetër që po, edhe në basë edhe më tepër, pse jo, nuk e dim sepse sa të është nëzet në këto jenë. Ka njerë edhe shaturit din me konë shumë nëzet, kështu që s'po premtojmë shumë se nëse ka shumë kërkesa, zxatër. Gjësëse, po, më sarojmë që në këtë edicion të Verës do t'jene edhe shikueset. Do t'jene në loj shikueset. Do t'jemi live në YouTube gjithë natë, sigur se sot, sigurisht. Mirë, po mendoj që për posë e YouTube-ës do t'jemi në TikTok. Adë mendoj që këtë pytit e shikuesve, do t'ju parashtrohen edhe mysafirve. Në fakt, shikuesit do t'ju inkuadrohen gjithë se po. Ndonjë natë do t'jetë edhe me telefonata. Do e ndrojmë pak, se jo. Do t'kenë mundësin t'jem pjesë e jona, kështu që do t'ju dalim gjithandej. S'ka... Ku do që të shkojnë, këna mjë dojnë. E qashtu e këna vendosë, qashtu ka më bërë. Unë e edhe. Po, për ndryshe, që është shumë interesante, është që ne nuk do të abëjmë edicionin veror brenda studiove. Do tjetë një studio shumë e bukur, e reguluar, me sigurisht me motive të verës, se kështë të thonë me motive kumëtare. Po ja, kështu, ja, shtë do t'jemi. Dhe më e mira është që jemi në hapsirët e Kanalit 10. Pra, jashtë në hapsirat e Kanal 10, ka me u realizu edhe studio, edhe zonë, edhe gjithë qka. Jo, për që kuësit, po të me qeshë me drejtë, asë mi tregu sa që kam e posë. Edhe...
kjo është e mira sepse kam e qenë atmosferë vere. Ti që shumë të mësot do që mundosh me bo mrena, prap nuk e ka atë lezetin, pa uni ato zhurmat e joshtë, të verës. është vere. Po mrena dhe fëmijeve ashtu kemi u kujtu paka shumë atë kohën, kur ka ndojna për mahala dhe ka një zhumë, tope, gjami, u thy, kjerret. E këtë do me thonë në ambientin e jashtë të kanali 10. Do me thonë krejta, ato do t'i përjetojnë paka shumë në verën 10, sër shumë shpejt, do me thonë shumë shpejt për shopromën që në drejtë mështu hapet, jo për në rësujet jetër, po shumë shpejt kësë shpejti, po do t'vime me promo tjera. Po, që ashtu. Po do t'vime dhe promo tjera. Do me thonë kjo vetëm si fillim ka qenë. Këto e kena pa përqipë. Bashë përqipë që po të shumë dritë. Video klipi kryetore është një sonte, dhe përbësoj ju përqenë. Do të shumë një donatë? Po. Po mërej që krejt vera, djetë, do tjetë kështu me sa sekuenta të shkurta. Qyshene ju dëmë duke të gjëru, thënë, a dalim të pojnë adhe një promo. Që shimi të nejtë? Dhe së që di, së që di. Po e mendoj edhe, basi saj intervjistës më nxesin, pak pare se me njësë emisionin me fillu një tjetër me bo. Për ndryshe, do të me falenderu Bujar Ahmetin edhe Ahmedin, të cilët e kanë realizu si tërsi këtë promo dhe promën tjetër, kështu që juve ju mbetet me na shkrujt e shumë bukur. Po, sigurisht, po mendoj që edhe krejt stafin e televizionit jetë. Pa tjetër. Dhe vizirë shtanë bje për këtë përkrajnë edhe kolegve tonë, drejtorave, edhe krejt e njerës dhe, do me thonë kolegt, që na besojnë punën që kena me bo. Edhe që puna... Regjin, sigurisht, regjin, se të shoqë. A u luni po insistën, kushtrimin, fakt. Kushtrimin po insistën, a? Po, valohi, asë të dhëtë një falendërë, o da ta. A si falem për regjin, regjin, a ndjekim promën kështu, edhe këthim pasaj edhe bisedojna. Po, mëre, po, na... Që të punë e kena? Që të punë? Kësaj, një. Edhe... Kitaj Eli. Po, unë e pjesën më të rëndësishme të krejt emisioneve që i kena pas dhejësat me shëndritë, unë që të kom pas... Kolegve kështu gëzuar. Gëzuar për sa që do të fillojnë këtë maraton. Hitë s'kena bo gëzuar. Hitë s'kena bo gëzuar, po. Në dyshe shampanjën do t'a qelim bashkë në studio. Po. Po mendoj që... Fala, se t'a hupa. Se m'a hupe pak rani. Se deta me tregu që pjesa më rëndësishme, imja dhe shëndrit ka qenë gjithmonë që stafi kështu me qenë shumë i lumëtër. Kërin dëgjoj kamerman, kërin dëgjoj kolege që në fakt kanë qef më afru të televizore dhe me pas e qka po ndodhë, do me thëmë mëne që e pjesa më kryesore, më rëndësishmja, sepse kur vinë dhe kolege të tu, po para mdoj audienca qka do të bëjë. Qka thonë me të dhe bleru, kur zëni jo të të kushën atë këshia, që që pa dorë stafi, s'ka këtë e ndryshe. A e ka pasër këto për një vekë, që që falenderojmë. Po, për andi mërë shumë pjatë e bleru, do të të bejese. Në ndoshta, po nuk po tregojna. Nuk po tregojna. Jo, shumë herë Dilara, po e lojna kështu nga të raporti, po e lojna me tregu, okej? Do t'jemi përndyshe edhe në raport. Gjatë gjithë ditës do t'jemi në emisione sot. Ku do të shpallosim disa detaje, po jo edhe shumë. S'kena me shpallosim, në është musafirin e vërtit, do t'a tregojmë, por detaje të tjera, për fundimtare kështu, nuk e besoj që do t'jafim diri në orën 9:30 në mbrëmje, ku do t'jemi edhe live me shikuzan. A do t'jetë emisionin ndo me pjesa, po do t'jetë krejt rasti, qka do që ndodhë, qa të ndodhë? Na po him, qka ndodhë? Qa kimi kështë kolege? Ok, që për shikus me zbulisua ma shumë që me qëndru, me mezi me prit orën 9:30. Deri tash, krejt... Për planifikuj në shka pofuna. Po, deri tash, me shëndriten, krejt emisioni që i kemi pasë kur, do me thonë, vetëm kanë qenë, ndoshta me qëtanë, që i kemi pasë në letër ose në skaletë, se që thonë tjerë, sepse për ndryshe, kur nuk kemi pasë ndo një skenar, ashtu që me di që shkanë emisioni. Krejt kam e qenë e rastishme, për atë arsye dhe ndodhin gabime, për atë arsye dhe të quditën pas tepë se ndodhin gabime. Por ne jemi gazetarë, ne këto e bëjmë. Pa ndo një skalet, pa ndo një program kështu me ditë që apobojmë të këpobojmë, për këtë arsye dhe ndodhin gabime. Sepse jemi lajë për gjatë një ore gjysëm, nuk ka do me thonë në ndalesa, këtu do të kemi lidhe të drejt për drejta. Me Bleonën, Arknesa ka një rubrik, nuk për të regojmë rubrikën, do t'jetë një super rubrik, o vese që përshikueset është një prej pjesave më të ambjak të dhe më e mirë. Është pjesa më rëndshme dhe më e ambële emisionit, faktikisht, edhe kemi Lara Mani, do më thonë, të gjdo grupë moshe që mundet me gjithë veshën
veshën. Vetën. Vetën, se më nxas, edhe kemi najtë bon, edhe do të rgjim bon. Që mundet me gjithë vetën, vera dhejtë, edhe me u knash, me u arktu, sigurisht këto lojrat janë, nuk është se janë plus 18, ha, janë lojra të cilat do t'i bëjmë. Për musafirët tanë do t'jem plus 5, kështu që qaqë do t'jetë qesharake dhe do t'i shojmë për atë të thash në një dimension tjetër, se Dilara ka për ka pak në nëzurë krejtë po më duket. Krejtë po. Edhe merën se shmja është që musafirët nuk ka me nguru me qenë pjesë e misionet, sepse kjo pjesë e lojeve e thamë në fillem që po për në trasim vetë merën. A mujna me qenë të partë. Të shumë se njerë i kena... Kanë me ju kujtu... Sa këtu krejta në shumë e kena atësira. Po, kanë me ju kujtu pjesë e lojrave, kam ju kujtu këtë fëmirin që e kam pas. Nostalgia, shto. Vera, zakonisht është kështu nostalgike gjithmonë. Kështu që po e alom edhe verës dhej që do tjetë krejt kështu, po do tjetë fantastike. Qysh po e pritë... Po me ndoni që kam e qenë sfitu e pas parasysh që ne gjdo herë e flasim që kur është pjesa sezonale, është pak sfide dhe mysafirët dhe gjithë qka tjetër, përshka këto angazhimeve, përshka që bëjmë pushime dhe shumë qka tjetër, edhe duhet me iftu ndështë ka disa herë. Qësh për pretni, një muje gjysë me pas në base dhe kësi strese. Kush për vjen sot, kush për vjen nesër? Në pytje me vend, sigurisht, por që përgatitjet për vera dhejtë ka nisë... Po një shumë një dilaqë për vjerësan. Pytjet e tila më bëjnë shumë nesër. Përgatitjet për vera dhejtë ka nisë qysh mati dilara. Ne kemi ko që nuk kemi në programin e mëngjesit, qysh prej asaj ko e ne kemi njësë përgaditjet që këtë punën e stresit që mësë me ndje fare, kështu që vera dhejtë nuk do tjetë as pak mendoj stresus e garkesus e vështirë për ne, përshka këse përgaditjet janë ba tashme e sa ko, jemi gati dhe veç po prisim se edhe për ne vështë naci e veçant me bo një edicion ka qëtë bukur, sa që edhe vetë kena më uknaqë se jo veçë mësafirët. Po. Qyshta dhe shëndrite, mirë po, po mendoj që do që është pak ka shumë nga rkejës është edhe kogja, di qyshta më në tregën dhe gazetarinë dhe punën tane, që me nëzipretë, me ardhë, që ajo kohë dhe me tregu vetën. Sezona këto e ka, sezona të imi të fu si kur me qenë frizirë, po jo. Sezona dhe për neve, po vera, qëta është kështë një falsite. Se qëta është ta me dojtë të kje pjesa, po do këne shumë pljumëtur, po apo me nëni që s'keni me pas pushim heqë. Jo, edicioni verorën do tjetë nga hëna në të premte. Pushim, se një po kemi kry pak, ka pak e kena kry. Për këtë arsye të mi kërku falje shikuesve që ju kemi ikë shumë herët nga mëngjese. Po do të mi falenderu për krejt kohën që kanë qëndru me neve. Sigurisht. Ju kemi ikë pak herët, me i pasën e pak në disa pushime dhe kur të këtejme më këthy me energji, se po besoj që vera ka rëndësine vetë. E ne kemi me tregu për gjatë muajt korreke dhe kërejt gushtin, do tjeni vetë me mua dhe shëndritin. Nuk ka tjerë, vetëm ne dy jemi. Jo, ashtu të lovija mundru e gjona. Vesh në dy. Vesh në dy. Qka skaldzum di qka? Jo, po, më pomre që këtë... Qa këmë edhe ishte sot? E sot, faktin të këta, po e lojmë surpriz. Okej, studion edhe veshën ton, po e lojmë surpriz. Po, i studios nuk është që kemi zbulu, kështu që gjithë qka ka me qenë. Nëse edhe Naimi nuk fillon me na pytë shumë gjatë raportit sot. Nëse shë që keni zbulu di qka ma shumë të Naimi... Fjallin të ajap që ma shumë ma... Pa, detaje... Jo, veqon, me e gjithë dhe me krejt ekipa e mëngjesit kena mu prish. Ja, na mëngjesit kena për zemër edhe ma shumë se këtu... Pos, në fakt, se di... Kjo është krejt e shpia jonë që të pojë, mirë, po këtu kemi qenë edhe vetë. Është një fjosë më shumë gjithmonë. Kur fjasim për mysafirë, sepse pytja ke shumë e mirë, Dilara, është problem, është bo edhe problem, definitivisht pytja ke shumë e mirë. Dilara, që fa pytja ki bo? Që pytja e shkru në regjia që me bota ma shpeshë. Edhe mundri me marë edhe media tjera, kolek tjerë. Merënë, me me përdojnë që pytja së është... Se i një bo po qa bajat edhe me këto që shtë erdi deja. Që shumë erdi deja dhe punë Kur fjasim që për mysafer, se me noa nuk di me bo. Qesh që shtu diçka do tjetë, okej? E lo më kështu? Apo mle mundër litë të mysafer veç pak, këmë e thonë diçka. Se pytja është kam shkën, se pytja është shumë e mirë. Mi se veç deshta për mes që soj me të regu diçka që është. Shumë e mirë. Do të diçka, do ta kuptoni 9.30 që akum po sotë në më nxoj. Kur fjasim për mysafer,
përpos që është bo problem edhe nëse nuk është, ndonë se figurë shumë publike me mëngjes, ashtu po e them tarë se kogja krejs, ashtu mjëra dhe shikuesve, janë bo shumë të rëndë se shumë njerës. Dhe më thonë, për një me është bo problem. Në fakt, okej, ndoshta për një gazetarët edhe jo atë shumë, sepse ne kemi mësu taktikat e tyne. Do me thonë, nëse ti pak diçka duket vetja shumë e rëndësishme, më starojmë që jemi më të rëndësishme se ju, sepse ju më varen nga ne. Kërë që për këtë arsye, do me thonë, është bo problem, po edhe ne ju kemi mësu taktikat, po e ljohu me kaqë, nuk ftohen më heqë me kaqë, do me thonë, përfundën. Po, së përdu me konë shumë e vrash me mëngjes, sepse Vlera më kishë kritiku kogja shumë, nëse më kishë ndëgju të uje duke ju gjuhë show bizit si zakonesht, sepse është kogja problemi iftu, sepse zakonesht edhe kanë ashtetimin që është sezona, pa dhe ne kemi sezona, sepse është verë, edhe po mendoj që është probabimi maj mirë në herë që ju ndodhë, për gjatë muajit gushtë edhe korekt. Është maj mirë, sepse kemi edhe shumë mërgimtoar me mundën me ndoa bashk me Kanal 10 në këtë rase dhe me Juve në Vera 10. Kështu që dhe orari është perfekt. Unë në antë mëngjes, ju në antë mbromje, njërës notës. Vetë një arsye që i kësha arsye tu shikuesit është nëse kanë dosma, e nuk mundën me na. Po, kjo është arsye vetë me sepse që tjera nuk mundët me pas. Po, e që është telefonin një live kështu edhe hinusja dhe ndre pune madhe. Ariad, a dhe tea, okej, po. Përgjyshek, po. Në këtë nëjë pytje e matë mirë këto? Jo, nuk... Me aftok që afa gjithë rësaj. Së përkëm që e fasun me zbëru shumë, se për një menë ndojmë veç edhe pak ore dhe milion pak ashtu disa pikë pytje për shikus, edhe me ju për tjelë, po që unë shpresoj shumë që këmë shku shumë mirë, edhe shpresoj që këmë ju pas prapë në mëngjes, në ndërkohë edhe ne i bashkë marë në mbromje, edhe shpresoj që na i herë më lojnë me gjiru mëngjesën e me dalë mas emisionit bashkë. Së kera me dalë bashkë që të mund ka mund të fojnë, a? Po, në best ta fasë. Për ndryshë jam shumë e lumë për që korë... A kena në e ditë lindje e kështu, në të skemi. Jo, me 31 gushtë e kamonë. Mundër me fillu që nga tash festa? Po, në gushtë të ditindja e Kanal 10, kështu që... Po, më staroj, më është 4 vjetori Kanali 10. Ditë është unë. Do tjetë më ndryshe, sigur është në gjithmonë. Edhe, po mendoj që kjo është arsyja më e madhe që Vera 10 është më ndryshe. Planis në të vishpallosë dhe detajt e ditindjës 10 që... Qka kini planifikue, krejt? Pas kësaj, kështu që... Ma, unë e zdi. Të nga thonë Arbeni, ju po dishi bashkë më zonë, okej, vazhdojni. Jam e lumëtur që me Dilarën kemi punu bashkë për gjatë një kuë në mëngjes, po jam e lumëtur që nuk kom pasë për balë Dilarës, sepse me ndoj që busheshën të në kur njëtë kësha mujtë me, do me thonë, unë për balë të e, ti me sheshën, unë me të këshu nuk kësha mujtë, do me thonë isha shkri krejt. Do me thonë tash... Po pikrë si tash që me zipi i Falimderit shumë, edhe jem shumë e lumtur që e kam do mëngjesit bashk me juve. Edhe sigurisht që në shtator nuk e dje që ka na pret, ku jemi, ku keme me kong, kështu që... Më zbulat Dilar. Po jo, veç për të regoj që nuk do të thot që kjo është një lam të mirë. Jo, nuk është një lam të mirë. Fakt shtatorën. Në verën dhejt do të regojmë që ato ndodhë shtator. Shtatorë është më ndryshë, si gjithmonë. Unë ka marrë tani verën dhejtë. Tani do të qihemi në shtatorë bashkë me Dilarën. Dilarë, kam ju të regu se që kam e pas në shtatorë. Sepse, definitivisht është një nga televizionet më të mirë, po mos të harrojmë që programacioni i Kanali 10 nuk ndërran as gjatë korrikut, as gushtit. Janë gjitha emisionet, që zakonisht televizionet tjera ndalohen, po kërkesa e shikuesve. Edhe gjithmonë e kemi dikimin kohë gjatë madhë të shikuesit. Më starojmë që Kanali 10 nuk ndryshon asë gjë, përvec se shtohet Vera 10, asë gjë tjetër. Më gjithë do tjetë. Asë kemi me ndërprej kur gjë, veç kemi me shtu. Asë gjë, heq. Do tjetë gjithmon vetë më mirë. Do me thonë shtohet një projekt gjatë sezonit si gjithmon si gjithdo televizion. Pas një super sezone të sukses me të eurokampioneve se haru me i përmend. Ka që një punë shqyqyre kolegve tanë edhe tash pas kësaj nuk i lojmë pa kur gjo, në shikur. Menjerë, Vera 10. Po edhe kam po një punë shkëllqyshme, më starojmë, Eurokampionën kanë qenë njëra nga emisionet në të shikuara. Po. Më thonë Ljoriko bashkë me Vlerën edhe me panelistët që kanë qenë,
Në fakt më mërej që ka qenë njëre nga emisionet më të shikur. I kam lidhur me pushusat, të e pas parasysh që mbrëm dhe eri vonë ka qenë edhe emisioni, po kam i pas të tretë bashkë me Lorikun, Vlerën e Floriani në emision edhe me Indo, krejt këtë eksperiencë edhe ata njësoj si juve. Shumë faleminderit edhe njëherë, suksese për sonte, po ju liroj keni me shku të frizerka, mu po gati, mu vesh. Halo, punë njerë të frizerka. Por gjësë si faleminderit shumë Dilara për hapësirën edhe për këtë bisedë këndshme në mëngjes. Më po shpresoj që edhe ti kemi na kthyer sonte. Me shumë qejf, sigurisht po. Dilara, du me të falenderoj sigurisht shumë, sigurisht sepse shtëpia jonë hapësirën që na japët në këtë mëngjes, se tu e ditë para, tu e pas parasysh që edhe jemi në mbrëmje sot, do të me të falenderoj, po edhe për këto pyetje të këndshme, se do mos që e pyetja. Po s'tim se e të regove shatë pyetje. Kërëll, krejt, a? Kërëll, pyetje e ke... Take it. Merne, së është televizioni ka të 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 edhe pe kryna për sot. Do të me të falenderu shumë, po edhe shikueset që përna përstilën këtë ku, edhe për krejt kohën që kemi qenë më njëzë bashk, për krejt komendit e mira, edhe për kritikat, për krejt faleminderit, sepse ne imi knatë shumë. Në fakt po, ne duhet përshëndetimi me audiencën e mëngjesit, kështu që ka qenë gjithmonë knatësime që në pjesë mëngjesit edhe në këtë mega projekt që është nga viti kaluar. Qysh në përfundim të vera 10 në vitin e kaluar, edicion ka startu edhe i ka marrë këmë të veta që thojnë edhe tash po jetë shumë bukur. Kështu që neve tash jemi me vera 10 e në shtator... Zotë edhen. Qka qysh, tak? A të zotë edhen e dharbeni. A dharbeni të thonë kash. Mirë shumë falinderit edhe një herës. Suksesa. Faleminderit Dilara shumë. Të dashur shikues, është koha me ndjek një materiale dhe pastaj shkëputemi me marketing dhe rikthehemi me pjesën e fundit.